22 marsi është një datë e rëndësishme, jo vetëm për besimtarët bektashin që sot festojnë Sultanin Vruzin, por për të gjithë shqiptarët. Në të njëjtën datë të vitit 1992, Partia Demokratike fitoi zgjedhjet. Forca e parë politike opozitare që u themelua në dhjetor të 1990-s në kulmin e lëvizjes studentore për liri dhe demokraci. Për demokratët 22 marsi konsiderohet si dita e parë e lirisë dhe përmbysjes diktaturës komuniste në vend. Po qytetarëve dursak, çfarë ju kujton kjo datë? 29 vite më pas nuk janë të pakt ata që nuk dinë se çfarë përfaqëson 22 marsi. Jo, s'di gjë vaj këmë arru, këtë gjëmë. As një gjëmë botë. As një fest? As një gjëmë. Jo, nuk e kujtoj datë. Nuk mungon qytetarët që 22 marsin e lidin me fitoren e zgjedhjeve nga forca e parë politike opozitare në vend, por shprehen se Shqipëria sot nuk është aty ku duhet të ishte. 22 marsin më kujton në ditën e demokracisë. Është sot Shqipëria demokratike dhe e lirë? Jo. A, ato nuk di më të dhonë përgjigje, po e shofë që nuk jemi aty ku duhet. Zimia bëni. E në duket se Partia Demokratike ka ofruar. Sa të ka një lidhje me Partinë Demokratike? Duket se po. Sot Shqipëria ashtu siç duhet e lirë dhe demokratike? Kur të bëhet? Kur të bëhet? Sigurisht ka edhe qytetarë që me të drejtë 22 marsin e cilësojnë si festën e bektashinve, duke mos kursyer urimet për ta dhe gjithë shqiptarët. Urim sa të ushtalizojnë gjithë festën e bektashinve. Gjithë mirat kanë, gjithë mirat në jetën e tyre. Kaç punë të kenë jetë të lumtur me familjen e vet. Sot është ditë Navruzi. E atëre ne ishte festë madhe që bënim për ditën e Navruzit. Në atë kohë tani ishim fshata e re. Tani edhe këtu e festojmë, po në fshat festohet më mirë. Pas gjithë gëzime të mira,